Gjatë dy ditëve të fundit në vend ka një debat, sidomos reagime të qytetarëve në mediat sociale pas deklaratave të kryeministrit të Greqisë Kyriakos Mitsotakis për zgjerimin e ujrave territorial të vendit fqinj nga 6 në 12 milje, por nuk ka ende reagime zyrtare të ekspertëve dhe ministrisë për Europën dhe punët e jashtme. Do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë me Skype ish ministrin e punëve të jashtme të Shqipërisë, zotin Tritan Sheu. Përshëndetje, faleminderit që u lidhët me Ora News. Mirëmëngjes, përshëndetje juve. Zoti Sheu, së pari, si shikoni këto deklarata të Greqisë? Janë deklarata që vinë për shkak të situatës që po ndodh në pjesën tjetër të Mesdheut, aty ku është një konflikt në dukje me Turqinë, apo është e drejta e vendit fqinj që në bazë të konventës për ligjin e detit të shpallë zgjerimin e ujrave territorial nga 6 në 12 milje? Shumë, së pari do të theksoj se që më kemi që të akuzën në Greqinë. Greqia ka të drejtën e ti e saj që të kërkoj, të tentoj, të përpichet të kryoj një zjerim të apsirës ujrë të saj teritoriale. Që është në problem që tashmë ndodhë dhe është në problem është e i kuptushëm. Problemi është të rëkun. Problemi është se pa të shimë këgjë të pëshimë dhe Shqiprinë. Kjo gjë pa dyshim të regon ato Shqipëri që Shqipëria bëri shtrëmbër, nuk bëri në povite, pikrisht duke shkatruar marveshën e 2009-ës të deti, të cilë e shimë marveshë e krejtë normale, bëndën standarte europiane me një distanë 6 milja në bregu, dhe që realisht kjo ajo u fut në një vorbul anatemimi dhe histerie, vetëm për arsyet politike të Ramës, për ta përdora dhe si një mjetë spekulativë, politik, apo dhe pëse ishte i fituruar nga të tjerë, gjithë cire për dyshimin ka kryuar një dëmë të madhë Shqipërisë, dhe që sot Shqipëria është futur në një qerkull të vështirë për të dalë me probleme, dhe për dyshimin as pak komod në pozicionin që është. Me gjitha të është një marveshje rëzuar nga gjukata kushtetuese, zoti Sheu? Ajo rëzuar nga gjukata kushtetuese, jam dakord me juve, por për dyshimin u kryuar një histeri e saj, nga opozita se kohë, mos harrojmë kryeministri Rama, potencialiste, gjatë të histeri që kryoj, në një marveshje normale, dhe më them që ajo ishe marveshja në racionare që ishte bërë, dhe ishte marveshja më e përshtatshme për intereset e të dy vëndeve, Shqipëri dhe Greqinë që mund të realizohet, dhe nuk besoj se mund të realizohet më një marveshje e tilë, e përshtatshme në funksion të të dy vëndeve tona që realizohen atë marveshje. Pra, rëzimi saj që ishe qëllimshëm, ashtu si ishe qëllimshëm dhe shkatrimi mardhënive me Greqinë, që është partneri jonë strategjik nga Rama, pa dyshim përbëjnë një problem të madhe cili vazhdojnë të paguhet akoma dhe sot, dhe që tashmë është përballë një çështje për të zgjidhur të ujrave territoriale greke, por që kërkon pa dyshim dhe të hynë në marrëveshje me Shqipërinë. Unë e kuptoj amatorizmin e disave në ministrin tonë të jashme, unë e kuptoj që ministrin e jashme sot tonë ka ngellur pak okë, sepse realisht aji që është ministrë nuk e konta betë rolë dhe nuk ka ministrët jashtëm, por deklaratër e papërgjeshme të sajt, duke thënë që atë mund të bëjt Greqia vetëm, në kjo kur Greqia ka konë qarësisht që e do futet në marveshje me Shqipërinë, janë deklarata absolutisht infantile, dhe shumë largë realitetit. Pra, duham apo zduham, të shime duhet përpëshimi në të gjë, dhe kjo nuk është komode, dhe thosha unë. Ashtu, si gjithë shkatrimi asaj marveshje së parë me Greqinë, do të kryon dhe padyshimin stabilitet, do të kryon dhe një periur të gjatë të marveshje të afërta e të forta me Greqinë, do të ite një shëmbullin ton të si faktor stabilizus në rajon, do të ndimon dhe në procesin integrimit, dhe gjithashtu do të bënde që neutralizonin maksimumin e mundshëm në i marveshje, se zë marveshje, po dyshim është marveshje, dhe ne ma të marveshje mendoj që këshim marë të dy vëndet që ndarë në mjërë shumë racionale e problemin, duke arritu në një mirë kuptim dhe duke arritu në një moment që të dy dhëti ishim shumë të knaqët, por ishte po dyshim histeria e kryuar nga Rama, që da e shkatroj e marveshje ere, që cila tashme nuk mund të bëhet më, dhe zë gjë që mund të bëhet tashme, po dyshim nuk do tjetë largë nga ana e rentabilitetit për ne të marveshjes e 2009.
reagimi i publikut, qofta edhe nga padituria për shkak se një marrëveshje e delimitimit të kufive detare është një çështje thellësisht teknike dhe që u takon ekspertëve, a prisni që kjo mënyrë reagimi e publikut, presioni që ushtrohet ndaj qeverisë të ndikojë në cilësinë e marrëveshjes së ardhshme që Tirana dhe Athina do të negociojnë? Shiko, unë do të këtë vjetë, se pare nuk është një marrëveshje thjesht teknike, po dyshim një marrëveshje që ka element të thellë politik bënda saj. Ka element të thellë rajonal, ka element të thellë të rolit të Shqipërisë, të marrëdhënieve të Shqipërisë, nuk është thjesht një marrëveshje teknike, cila mund të bëhet vetëm nga dy gjeografë. Se ndryshe pasaj nuk do kishe nevoj të ratifikoj asë në parlament, të kalon dhe asë instanta politike dhe asë të drejtoj këtë procesit politik. Po në do të një qëka tjetër, ju thatë për marveshën e që mund të bëjë qeveria jonë, temë se kjo qeveri nuk ka të drejtë bëjë si marveshën. Absolutisht. Kjo qeveri shkatroj mërdën me Greqinë, kjo qeveri shkatroj atë marveshë ka që racionale që ishe 2009-ës, pasaj kjo qeveri duke të reguar një servilizm të thellë, kujtoj se të regulon të mardhënën me Greqinë me këndë dhe me valë, absurde dhe infantilizm tjetër i thellë, kujtoj mardhënën me një partner nuk realizon me këndë dhe me valë, por realizon me bashkëpunim, absurde gjithë që ka munguar kresisht në të vitin nga në qeveri shqiptare. Gjithashtu në do them se kjo qeveri për në të kushte, e cila ka kryuar një me gumaj kaq të madhe gjatë të procesi, nuk ka të drejt negociojnë më të proces. Kjo qeveri është qeveri në i ketashme, janë mojt e funit e caj qeveria, kemi një parlament absolutisht përpacësh, i firis ka të drejtën së mund të marrë në shqytim qështë e tila të interesit këmbarë, pra në të kushe kërë qeveri absolutisht nuk ka as tagrim, nuk ka as të drejtën morale, legale, politike të negociojë për të marrëveshje. Për mua kjo është një kapitullu në bëllu dhe kjo qeveria zdo të afrohet sa i pike të këteme, të cine shkatroj me qëllim, duke dëmtuar edhe interesat tona këmbarë dhe interesat rajonale. Në të kushe që ngellë dhe thoni ju? Ngellin dy gjëra, ngellë që me ardhin e qeverisë së re demokratike, e tira pa dyshim do të involvohet me shumë seriozitet, me shumë përgjegjshmëri, jo vetëm thjesht për të realizuar një marrëveshje të tillë me Greqinë që është e nevojshme dhe e domosdoshme dhe për rajonin, po dhe për të riforcuar, rikrijuar, riaktivizuar marrëdhëniet e ngushta dhe strategjike tona me Greqinë, dhe gjithashtu për t'i dhënë Shqipërisë rolin lider në rajon, në fushën e stabilitetit të rajonit, që rama fa kësi që ka kaluar kësi Vučićit në këtë periud. Pra, është qeveria e re që do të marri përsi për dhe do të ndjekim në shumë seriozitet të proces të ardhmen, të cilën ka dy opcione, dy mundësi për të realizuar. Një opcion është negociata direkte me palën greke, e cila realisht unë dashmë e shofi qik me skepticizm, në bas anatimimit, në bas migun najave, në bas gjithë të problemi artificial të krijuar nga rama ndër një marrëveshje të tillë. Dhe opcioni dytë që më duket solid, është kalimi i kësaj marrëveshje me një kuptim midis dy vendeve tona në gjykatën e drejtësisë të Hagë për të definuar kufirin tonë në detaj, gjë e cila vite pak kohë përpara Greqia ishte dakord, Rama dhe ato e shkatroi si tentativë, e hodhi poshtë, dhe që praktikat ndërkombëtare kanë zbatuar në vende tjera, si kanë zbatuar midis Italisë dhe Francës, si kanë zbatuar midis Italisë dhe Kroacisë, midis Kroacisë dhe Slovenisë, pra janë elementet cilët kanë kaluar me sukses dhe mendoj që neve mund të shfryzojmë në periudën e qeverisë së re pikrisht për të realizuar të marrëveshje të nevojshme e cila do të forcojë stabilitetin e rajonit dhe është një marrëveshje që do të mbyllë një kapitull që ka ngelur akoma i hapur përgjegjësisht. Zoti Shehu, si e pritet njoftimin e kryeministrit grek Mitsotakis se së shpejti Tiranën do ta vizitojë ministri i punëve të jashtme të Greqisë, zoti Nikos Dendias, një vizitë e nxitur nga zhvillimet në rajon apo nga niveli i tanishëm i marrëdhënieve shqiptaro-greke? Shiko, që absolutisht marrëdhënie shqiptaro-greke duan të ngritur në nivelin që i takon të ngrihen. Po, të i gjerë, nuk da beqeveri Rama, nuk da beqeveri Rama, nuk da bej Rama, absolutisht e një të bindur. Rama kërkon të kryoj të mnaja. A shumë si kërkoj të kryoj të mnaja, pak o bërpara, pak vide parë me Këqiasin, edhe me hetë këndë dhe valë që u hodhë në atë periud, a shumë kërkon të fitoj kohë, të kryoj të mnaja dhe të ashi. Nuk është bunge të Ramës, absolutisht për të reguluar më në Greqin, mos kemi iluzione për të gjë. Nuk është bundet i Ramës për të mbyllur një marrëveshje me Greqinë, janë shumë faktorë që e ndalojnë atë të këtë gjë. Pra, absolutisht, çdo vizite një përshëndetje greke është e mirëpritur në Tiranë, në më absolute, po ndo them dy gjëra,
që një marrëveshje e tillë tashmë për këtë qeveri për mua është dekur, është e mbaruar qeverinë ike, dhe si mund të thash pak përpara në fund të hyrë drejt gjërave. Dhe së dyti, padyshim që Anama Melojnë e vetë që bëri, që është autori shkatrimit marrëdhënie me Greqinë, vetë asaj marrëveshje, padyshim nuk mund të rivendosim në këto marrëdhënie. Kjo tashmë është një qeveri e mbaruar, qeverinë ike, siç thash përpara, dhe nuk mund të vendos bëj asgjë, as rregullimin e marrëdhënies me Greqinë. Ju patë dhe pak ditë për para që ndodhi në Kakavi, absolutisht. Ju patë si u sotë kryeministër, i cili nuk bëri asgjë për të ndihmuar ata qytetarë shqiptarë që kishin ngelur me ditë të tëra në Kakavi, por ishte për vetëm ndërhyrja e qeverisë greke, e cila realizoi në pak në realizoi një ditë shumë të tepër teste se ç'i realizon të gjithë qeverisë, gjithë shteti shqiptar në Shqipëri në një ditë. Kjo bëri që të rrezikohet që është para ma realisht ishte një dëshmi e asaj që mungon bashkëpunimi me Greqinë, mungojnë urat e komunikimit dhe që absolutisht unë nuk shikoj tashmë asnjë mundësi që Rama mund vendosi këto marrëdhënie ashtu si nuk mund vendosim as pak rolin e Shqipërisë në rajon. Në lidhje me këtë do të them diçka. Sot po lexoja një shkrim të kryeministrit, i cili thoshte që në asnjë rast unë thoshte nuk kam nuk përdorur pushtetin për krijuar pasojë që bien ndesh me interesat e kombëtarëve. Nuk është vetë. E ka përdorur shumë herë pushtetin dhe ka krijuar shumë herë dëmtime të mëdha të interesave të kombëtarëve. E përdori kur rrëzoi marrëveshjen 2009, e përdori kur shkatroi marrëdhënien me Greqinë, e përdori ku loboi për ndryshimin e territorit, shkëmbimin e territorit midis Kosovës dhe Serbisë, e përdori kur hodhi iden e Vučićit të Jugosllavisë së Re për Schengenin Ballkanik, e ka përdorur edhe shumë herë të tjera, absolutisht. Po nuk është vërtet. Në një shumicë të madhe rastesh ka përdorur pushtetin pikërisht për të hedhur dhe apo për të mbështetur ide që bien me në kundërshtim me interesin tonë kombëtar. Dhe tashmë kjo çështje të për mua është e mbaruar, sepse kjo qeveri e cila po e mbyll në këtë mënyrë kapitullin e saj, nuk mund të marrim as hap në dobi të Shqipërisë. Rast të forcimit të rolit të Shqipërisë në rajon, i cili tashmë ka kaluar krejtësisht në nivel të dytë, duke bërë që Rama në këtë mënyrë të nxjerrë Vučićin, personalitetin e parë dhe faktorin kryesor të stabilizimit në rajon, që është në fatësi një dëm i madh për Shqipërinë. Zoti Shehu, ndonë se në shtypin shqiptar apo në opinionin publik nuk po komentohet, në shtypin grek po diskutohet së tepërmi midis marrëdhënieve të ngushta midis Tiranës dhe Ankaras dhe ka spekulime, ma di në shtypin grek, se një miqësi ka që afërt midis dy vendeve mund të ndikoj negativisht, jo vetëm në të ardhme në marrëdhënieve shqiptaro-greke, por gjithashtu edhe në marrëveshje në ardhshme për detin. Ju sa e besoni një gjithë të tjilë? Shiko, zotësia e njeriu që drejton që bënë politikë, dhe që një politikë jashme, është pikrish bazë vërgjimi. është pikrish të ajo që të ditë, të mbaj marrëdhënie të mira me shumë element, me shumë faktor. Po më është në politikë, në politikë në jashme, më në zbjës dhe akord në të gjitha. Mund të jetë dhe në 5 probleme, nuk të jetë dhe në 2, një tjetër mund të jetë për të distrua më vonë, dhe në të mënyrë duke roli i faktorit të një vëndë, dhe të mënyrë ka qenë dhe roli i Shqipërisë dhe një 2013 në dhe rajon si faktor stabiliteti, dhe cilat dindet të mban dhe ekuilibra të qartë në faktor të ndryshëm të nësishëm të janë dhe të qarkënesh. Pa dyshim, absolutisht me Italinë me ratë të parë, që është partneri jonë kërësorë strategjik, me Greqinë që është një partner strategjik për Shqipërinë, me partnerët e tjerë të nësishëm të rajonit, edhe me Turqinë, absolutisht, duke ditë të krijojë në këtë mënyrë rolin e saj dhe duke ditë të krijojë hapësirë vetes saj për të rritur, por edhe për të influencuar pozitivisht. Patrisht Rama nuk e bëri të punë, absolutisht, bëri të kundërt. Ai shkatroi marrëdhënien me Greqinë. Një katastrofale shkatroi marrëdhënien me Greqinë. Ai nënvlerësoi dhe zhvlerësoi marrëdhënien me Italinë. Nuk ka bërë asnjë takim të qeverisë shqiptare dhe arjane për bashkë. Ka bërë me vende të tjera, me Italinë nuk ka bërë. Absolutisht. Ai ka zhvlerësuar në maksimum marrëdhënien me Italinë. Nuk janë vizite në Itali se ku shkon të hapësh një ekspozitë apo ku shkon të mbash një fjalë në universitet. Vend tjera gjëra vizitat dhe marrëdhënien me Italinë me këtë partner kaq të rëndësishëm tonin. Po dyshim në këtë mënyrë, u mendoj se krijoi një disbalancë të madhe në politikën e jashtme rajonale, duke u fokusuar te Serbia, duke u fokusuar te Schengeni Ballkanik, i cili me Eurazian, me paktin e Eurazian e çon te Shqipërinë dhe çon Shqipërinë dhe Indinjës, duke u fokusuar padyshim në elemente të cilët nuk janë thelbësorë në procesin tonë të integrimit evropian dhe rrugën tonë perëndimore,
Me që patëshim ka krijuar probleme dhe dizekuilibra për Shqipërinë dhe dëmtime të imazhit Shqipërisë, dhe të rolit Shqipërisë tashmë në rajon dhe në hapësirën perëndimore, gjë e cila është jetike për ne, sepse fundin ne jemi vend perëndimor, e Arpejon është bashkimi Europian dhe nuk kemi të ardhmën tjetër. Me qënë se përmëndët rastin e Italisë, duat sjallë në vëmendjen tuaj edhe qëndrimin e ishë kryeministrit italian Romano Prodi, që ishte ishqetsuar për ndikimin e thell të Turqisë në Shqipëri, në shoqërinë shqiptare dhe kërkonte një angazhim më të madh të Romës për marrëdhënie më të ngushta diplomatike dhe bashkëpunim ekonomik me Tiranën. E lexova edhe unë atë material dhe realisht është e vërtetë që Roma duhet më aktive dhe më agresive në kuptimin e mirë të fjalës dhe Shqipërisë, duke qenë se Shqipëria realisht, unë mendoj se për Italinë është partneri kryesor në Ballkanin Perëndimor. Nuk është partneri, është vendi me një afinitet më të madh se çdo vend tjetër në Ballkanin Perëndimor për Italinë, Shqipëria. Ashtu si Italia është për ne porta hyrjes në Bashkimin Evropian. Por ashtu si Prodi kërkon qeverisë italiane të jetë më aktive, më energjike, dhe Shqipërisë absolutisht duhet të shqiptarët shqiptare të kujtojnë e para shëmbullin në të gjë, dhe mos ishte ajo që me shumë element, me shumë pika, me shumë veprime të saj në krejtësisht të gabuara, bëri dhe ka bërë dhe po bën që të zhvlefsohet roli dhe marrëdhënia italiane në Shqipëri. Kjo është një fatkeqësi e madhe. Dhe këtë kur kryeministri bëri në kundërshtim të plot me interesat kombëtare, dhe kjo është një pikë tjetër do të them që ku Rama ka përdorur pushtetin duke dëmtuar interesat e mëdhaja kombëtare, strategjike dhe integruese të Shqipërisë. Pikrisht, pesha jo e duhur që dha Italisë, pesha jo e duhur që dha marrëdhënieve me Italinë, të cilat të realisht i ladë gjithmonë të shpresohen, duke bërë siguri të rëndësi, por në realitet me gjëra shumë superficiale që nuk kanë të lidhë, bëjnë as pak lidhje me forcimin e vërtet të marrëdhënieve në dy vendeve tona, si që Shqipëria dhe Italia. Pra kjo është një element tjetër që unë ja them kryeministrit, ku ai demonstrojë që përdori pushtetin për të dëmtuar elementet e rëndësishëm kombëtare. Pse e bëri këtë gjë? E bëri nga bindjet e tij, e bëri nga frika e një prezence perëndimore të fortë në Shqipëri, e cila do krijonte transparencë për atë që ndodhte në Shqipëri. E bëri shtyrë nga faktorë të tjerë që kanë interesa të mbajnë Shqipërinë sa më larg perëndimit dhe sa më larg Bashkimit Evropian, do ta fusin në ca pakte euroaziatike që na çojnë në lindje. Kjo është një problem që duhet përgjigjet ai absolutisht. Por ai e bëri të gjithë dhe në këtë mënyrë unë i them që ja, kanë të gjitha faktet dhe prova që ai absolutisht ka përdorur pushtetin jo njëherë, por shumë herë, duke dëmtuar interesat e mbarë kombëtare të Shqipërisë, po të them edhe më shumë se kaq, interesat kombëtare të shqiptarëve dhe interesat e rajonit që janë thelbësore në procesin e integrimit dhe rrugën perëndimore të rajonit tonë. Edhe një pyetje të fundit, zoti Shehu, si prisni që marrëdhënia e tanishme me Greqinë dhe çështja e pambyllur e kufive detar të ndikojë tek procesi i negociatave, sepse ato zyrtarisht janë hapur me kushte nga Bashkimi Evropian, por janë vendet antare që duhet miratojnë së pari kornizën e negociatave dhe mëtej të vlerësojnë se sa i ka përmbushur para kushtet Shqipëria për fillimin zyrtar të negociatave, pra për çeljen e kapitujve të parë. Kjo situatë, marrëveshja e pambyllur me detin dhe marrëdhënia e tanishme midis Tiranës dhe Athinës, si mund të ndikojë në procesin e negociatave? Shiko, unë do të them diçka që është një fakt. Në gjithë vitet që nga viti 90, 191, do të them, Greqia ka qenë një faktor shumë i rëndësishëm për në procesin tonë të integrimit evropian. Integrimit evropian, liberalizimin e vizave, në të gjitha proceset që nëna kanë afruar me përëndinë e Europa, në asë njëherë Greqia, në asë moment, pa mashtë si kanë qenë marrëdhënjet në Tiranë dhe Athinës, nuk është bërë për penges në procesin tonë të integrimit evropian. Në të duhet të një qartë, së këtë si një element thelpsor të rëndësishëm afërgjatë, jo vetëm për Shqipërinë dhe Greqinë, por dhe për gjithë rajonin. Pra, Greqia ka qenë një faktor një pozitiv për ndihmën në mbështetjet proceset tona demokratike dhe integruese. Dhe unë besoj se do vazhdoj të luftoj. Unë nuk besoj se Greqia mund të lëvizë nga ky rol. Ajo nuk lëvizi në momentin më të keq të marrëdhënieve të Shqipërisë me Greqinë, kur Rama tentoi të vritë dinamitin të marrëdhënieve. Por kjo pavarësisht kjo, unë mendoj se problemi i integrimit të Shqipërisë tash ka 15 kushte që nuk lidhen me këtë. Lidhen me elementet brendshëm të Shqipërisë. Lidhen me faktorët e stabilitetit të rajonit, të cilat ka lidhje dhe me marrëdhënien me Greqinë dhe me këtë marrëveshje, por të cilat padyshim ka qeveria nuk mund të zgjidhë më pas pak para. Në fjashtë loje, kjo qeveri në ike nuk mund të marrë të tila barat në kuris,
nuk mund të kërkohet, nuk mund të zgjidhi këto gjëra që i shkatroj me dashje, po të janë elementet cilët dhe realisht unë mendoj me shumë se rezitet. Me një maveshë të ngusht me palën greke. Me shumë sinceritet edhe dashamirësi. Shqipëria dhe Greqia do t'i zgjidhin të problemet të mbetura me qeverinëre demokratike dhe do të forcojnë që të morëm shumë ardhënet me Greqin, ajtë me shumë një kohë që në Greqia e që në kryeministër Mitsotakisi, realist, europeist, përëndimor dhe shumë bashkëpunës. E qartë, Zoti Sheu, ju falenderoj për këtë komunikim, të shpresojmë se këto mos marveshje midis dy vendeve do të zgjidhen së shpejti, punë të mbarë në vazhdim. Falenderit, më në pashë.